Integrimi i shpjestarve të mbrojtjes civile në institucionet e Kosovës nuk përben rrezik për sigurinë e Kosovës apo bartjet e informacioneve të rëndësishme për në Serbi. Kjo pasi ata persona nuk do të jenë të punësuar në institucionet e ndjeshme të sigurisë e Kosovës, kështu tha në përmjet telefonit për Tribuna Channel, Ministra për Dialog Edita Tahiri. Ajo tha se gjithë shpjestarve të mbrojtjes civile që kanë vepruar në veritë e Kosovës do të punojnë në institucionet qëndrore civile. Institucionet ku punojnë këta janë institucione publike, pjesëtarët e shëmbrojtjes civile nuk do të punojnë në institucionet e ndjeshme si që janë policia, forcat e sigurisë apo shërbimi inteligjencës. Do të punojnë në institucionet publike ku këto institucione në emër të transparencës dhe llogaridhënies i kanë publike veprimet e tyre nëpër websajtet dhe format të ndryshme, nuk ka nevojë të ketë dyshime. Ministrja Tahiri shtoi se këta janë qytetarë të Kosovës, por që për fatin e tyre të keq kanë qenë të manipuluar nga Serbia për një kohë të gjatë. Tani me marrëveshjen e Bruxellit ka ndryshuar kjo situatë dhe këta janë kthyer që të bëhen pjesë e sistemit të Kosovës. Nuk është Kosova e para që një pjesë e shoqërisë pas luftës nuk ka dashur që të integrohen. Ne kemi rastin edhe të Kroacisë, edhe aty ka pasur probleme me një pjesë të serbëve të Slovenisë lindore dhe atje ka ndodhur një marrëveshje Erdutit, siç ka ndodhur tek ne marrëveshja e Bruxellit. Ministra Tahiri përfundoi se të tilla raste ka shumë në botë, por janë proceset e dialogut dhe menaxhimit të situatave që mundsojnë që njerëzit të cilët janë manipuluar, më në fund të marrin rrugën e drejtë të punojnë e jetojnë në shtetin që i takojnë.